Shoqata Handyfair është e njohur për kontributin e tyre për të mbrojtur të drejtat e personave me aftësi të kufizuar në Ferizaj. Në krye të kësaj shoqate është zonja Fazile Bungu, e cila tregoi se viti 2023 u përcoll me sfidat të cilat marr në përgjithësi i shoqërojnë këta persona që kanë nevojë për përkujdesje e vëmendje të veçantë. Jemi ballafaqur me shumë barriera, me shumë paragjykime. Shpresoj se institucionet tona do të punojnë më shumë rreth kësaj çështje. Se me fol flasin shumë, pun bajnë pak. Me keqardhje tham këtë fjallë, mirë po dirisa nuk shoh që punohet ma shumë rreth arsimimit persona me aftësi kufizuese dhe punësimit tyne, rehabilitimit tyne, unë e tham se është punu pak. Gjdo person me aftësi kufizuese ka nevoj spaku 21 ditë në vetë të shkojnë në rehabilitim. Çdo person me aftësi kufizuese do të shohim aftësitë e tyre që t'i japim mundësi edhe këta të jenë të barabartë, të jenë pjesë e kësaj shoqërie, sikurse çdo qytetar tjetër. Edhe këta janë njerëz të dobishëm për shoqëri. Mos t'ia kryejmë vetëm anët negative, paragjykime ka të mjaftueshme. Mirë po shpresojmë që këto stigma do të largohen me kalimin e kohës edhe me shumë punë që jemi tu mundu me banke drejte. Në kuadër të shoqatës tonë janë gjithsej 1980 antarë. Fatkeqësisht që në komunën e Ferizajt janë mbi 5.000 persona me aftësi kufizuese. 4.800 persona janë antarësuar nëpërmjet të duarve të mia. Që unë vetë që di, e sa nuk i di, nuk e di. Po fatkeqësisht që janë shumë shoqata dhe janë të shpërndarë disa në disa këni. Në kuadër të shoqatës tonë janë 1980 antarë. Prej tyre 80% janë edhe raste sociale. Kështu që kemi antarë që asë gjanat ma elementare nuk i posedan. Jetojnë kushte e vërtet të mjerushme. Kemi ekipën tonë që ofrojnë shërbime sociale në teren, që është me dhimbje të shpirti kur ishte ato raste. Institucionet pak punojnë në drejtë. Krahas vështirësive të ndryshme, sfiduese mbetet çasja e masës përballë këtyre personave. Përvoja në Handyfair është një përvojë unike, duke u bazuar në parimet bazë të Handyfairit, të cilat janë përmirësimi i jetës së personave me aftësi kufizuese, ulja e stigmës dhe ulja e paragjykimeve të cilat kanë personat me aftësi kufizuese në publik. Përveç aktiviteteve të përditshme, antarët e kësaj shoqate kanë edhe aktivitete rekreative. E zhvillojmë një orë në javë, e cila është art terapi, që bëhet çdo të mërkurë. Atë secili antar, bashkëqërisht me stafin e shoqatës dhe me vullnetarët, mundohemi që sa të pak me mundësi tona që kemi profesionale të zhvillojmë një art, një orë, të cilën antarët mundohen me shprehje emocionet e tyre përmes ngjyrave, vijave.